nuk dëshiroja në fakt sot në këtë interpelancë të hyja në krahasime, po me që hytë ju në krahasime, unë i qëndroj fjalë për fjalë asaj që bujarisht ndatë me publikun, sepse janë faktet që flasin shumë qartë. Dhe ai sinkron është nxjerr nga një moment katastrofik për Shkodrën dhe për gjithë zonën e veri perëndimit, si rezultat i keq administrimit skandalos, kriminal, korruptiv të Kaskadës. Dhe ajo ishte e vërtet dje, është e vërtet sot. Dhe ndërkohë, pikërisht për ta ilustruar sinkronin dhe për t'ju thënë që Rama Junior dhe Rama Senior, me që juve përdorët këtë, është njëti person, është njëti person, dhe për t'ju thënë pse i qëndroj pikërisht, fjalë për fjalë, atyre që kam thënë, po i referohem shifrave të Bashkisë Shkodër, jo të qeverisë. Të Bashkisë Shkodër, e cila dihet botërisht që nuk influencohet nga qeveria jonë. Në atë kohë kur unë kam thënë atë, janë përmbytur 25.000 e kusur hektar, vetëm në zonën e Shkodrës, nga cilat, pra në qarkun po flasë, nga cilat 14.000 kanë futur brënda edhe qytetin e Shkodrës. Në atë kohë. Mund t'i referoheni edhe pamjeve të asaj kohë. Ndërkohë që prap referuar Bashkisë Shkodër, si përfaqja e përmbytur ka qënë 1458, këtë herë, nuk ka asnjë lidhje me Kaskadën, fare, zero, zero, zero. Dhe 4.000 që sollët ju në vëmendje, është shifër e saktë e Ministrisë së Mbrojtjes, por nuk është vetëm për Shkodrën. Është për gjithë zonën, përfshirë dhe Lezhën. Folët për Durrësin për gjendje kritike, në Durrës përkundrazi ka pasur një pasqyrë të qartë se çfarë ka bërë dhe një pasqyrë që shikohet sa herë që vjen i njëjti test me shitrë mbyshëm, puna këmbgulëse e Bashkisë dhe në këtë rast, sot që flasim, e kryetarës Bashkisë Shkodër. Të gjitha zonat të cilat shumë më pak se më parë, sepse ka punuar Bashkia Shkodër rregullisht dhe më parë, u identifikuan si zona kritike në atë në përmbytjen e fundit, sot nuk janë më zonë kritike. Ka një problem me disa pika në zonën e Ishkëndës që janë nën kuotë. Është ndërtuar nën kuotë. Dhe pyetjes tuaj që a mendon qeveria t'i spostoj këta njerëz, kjo pyetje vlen në fakt jo vetëm për Shkodrën, për ato pika, vlen për shumë pika në Shqipëri. Por kjo nuk bëhet me a mendon, as mendon qeveria. Kjo bëhet duke bashkëpunuar të gjithë bashku. Se pastaj, dihet se çfarë ndodh nëse qeveria tenton një gjë të tillë, si kthehen në qeverisë dhe i thonë po shpërngul votuesit tanë, për shembull. Dhe për të ardhur tek shtëpit, tek banorët e prekur, 68.316 banorë të prekur, 68.316, zyrtarisht, shifrat Bashkisë Shkodër, në kohën që është nxjerra i sinkronim, ndërkohë që prap shifrat Bashkisë Shkodër, vetëm 130 qytetarë të evakuar, 130 vetë, 130 persona, nga 14.285 të evakuar
Dhe e fundit për banesat. Se i që vazhdojmë të kemi përmbytje. Në fakt, ne kemi pasur shumë më tepër përmbytje në kohën kur përmbytjet ishin një gjë shumë e rrallë në botë dhe në kontinentin tonë. Sot, përmbytjet nuk janë më një gjë e rrallë dhe ndodhin. Por, që të themi përsëri të ka përmbytje, përmbytje, ka përmbytje, përmbytje, sepse në rastin e përmbytjes, kur unë kam komentuar atje, ajo është një përmbytje e robit, jo e Zotit, i qëndroj prapa saj, 100%. Dhe janë dhe të dhënat, po s'po hy këtu, të gjithë shkarkimeve të kaskadës, këtë herë, atëherë, tjetër, që e provojnë katërsi për ishtë të që po them, uj në përmbytjen e atëheshme, vajtë dhe në qati, qati, dhe preku, si pas bashkisë Shkodër, jo si pas qeverisë, 6.130 shtëpi. Ndërkohë, po bashkia Shkodër thotë se këto ditë ka pasur vetëm 30 banesa. 30 në prezencë ujit përkohshme. Dhe ndërkohë, kur të dilni këtu të nxirrni ato fotografitë e Durrësit, në Durrës kanë qenë 15. Por natyrisht, nëse unë e marr kamerën e iPhone-it tim dhe e fus me qëllim edhe në një vrim të vogël me ujë këtu në të djathtë të korridorit, mund të simuloj një përmbytje globale, po të dua. Por e vërteta, realiteti është ky që po ju them dhe fatmirësisht në këtë herë nuk flas unë, flet bashkia e Shkodrës, që është drejtuar dhe vazhdon të drejtohet jo nga Partia Socialiste, por nga më të flaktit e më të përvëluarve të asaj që dikur quaj Partia Demokratike. Zoti Xhaferaj, keni dispozicion dhe 15 minuta.